Pas muajit të gjatë të Ramazanit, besimtarët e musliman festojnë sot festën e Fitr Bajramit. Në lezhë në orët e para të mëngjesit, besimtarët kanë falur namazin në xhamin e qytetit. Myftyu i lezhës, Sadedin Kotri, në fjalën e tij tregoi rëndësinë e kësaj feste, duke kujtuar të gjithë ata që agjëruan për 30 ditë. Vëllezërit e motrat të nderuar, kjo është një ditë e shënuar, është një ditë e veçantë për besimtarët, është një ditë e veçantë jo vetëm për besimtarët, por gjithë njerëzimin. Sepse festat e Bajramit janë festa të shënuara, festat e Bajramit janë festa të caktuara nga Zoti ynë. Festat e Bajramit janë të vetme festa hyjnore që me të vërtet besimtarët e vërtet mund të festojë me qëtë zemër duke e merituar festimin. Bajrami i vërtet është për ata që kanë sakrifikuar. Bajrami i vërtet është për ata që kanë nënë të ngërmët dhe të birët për një muaj me radhë. Bajrami i vërtet është për ata që janë lutur Zotit të mëshirshëm. Bajrami i vërtet janë ata që janë falur ditë e natë gjatë këtij muaji dhe jo vetëm. Bajrami i vërtet është ai që ka dhënë sadaka dhe ka ndihmuar të varfrit, jetimët dhe nevojtarët. Të shumtë ishin besimtarët lezhian që pas 30 ditë vagjërim ju drejtuan mëngjesin e sotëm xhamisë së qytetit për faljen e namazit, ku për shkak të pjesëmarrjes së lartë një pjesë e besimtarëve u detyruan ta falin namazin në pjesën e jashtme të xhamisë.